Përket vallaj subhanallahu vllaz të ndershëm, kjo është do thot mos më bëj njerëz si mizat, se mizat e lojnë rolin e çuditshëm. Pastaj kjo është që bjen fllishtina. Edhe njerëzit që kur fërë në nderin e dikujt, kjo është lloj gibeti që Allah na rujt, musibet. Para mendoni o vllazni, tregon një motër që i ka lojt gjenazët. E thot me në lajmruhe, dikush me lojt një gjenazë, tha dikush se mu randu trupi, s'dosha me shkue. Tha shmu, ja ton, keton, gjonja, dikant tjetër. Tha vet mu randu trupi, as se një fsham gjenazën, as se disha, mu randu diska, s'dosha. Thon, për s'kena tjetër, pa tjetër të vishti. Shkova, tha. E lojt, a mu sikur se s'jo me vullnet. E lojt, e dyqish, e dretur, pregaditëm. Tha kam shkue, tha, të shpia dhe peshon ndër, gjunha asaj i ka dalë prej gojës dhe është rrëthu për qafën dhe për këtë trupin. Tha të thonë shpëtojni. Tha shallah. Andër, natën e parë, natën e dyqështu, natën e tretë. Trishtim. Po e lemruen atje ku kam lojtë këtë gjenazë dhe ma ka mundësi të binë kontakt me familjen e kësaj. Tha rash kotak dhe ka morë burin tem dhe vetë kina shkue të e familje. Për i kanë thonë burit, ti këthuju kusht vjen njerëzit ati, ase familjës tuj bënja halal. Tha dhe unë të gratë kam e thonë bënja halal. Tha tre dit kina nejtë, unë të gratë, burit e burrat. Gjdo kusht i ka ardhë, tu i thonë bënja halal. Bënja halal, bënja halal, bënja tre ditë thotë. Thotë kërë kam shku të shpia, mbas tre ditëve, thotë kam rrë me fjetë e kam po në ndër duku u kesha jo. Dhe më tha, më ke shpëtue. Do thot për gibeti që i ka bo. Para mendojnë për një grua tjetër që të regojnë Allah në rrujt, për këtë mësë u bonë në minë se rrujnë a Zot. Rrujnë a Zot. Thot të një grua tjetër, thot para mendojnë, 8 mua të rasën e kanë lëvizë gjenazën. Thot para mendojnë, ki hoqë, thot 8 vetë të keri në lëvizin, jo gjenazën. Keri në lëvizin, jo gjenazën. 8 vetë një grua mësë me mujtë me lëvizë. Pastaj më interesu, thot, duke qajt vajza e vet, thot, po e mbaj ke vetëm, thot, çka ka pas nëna jote? Jo, thot, ke mbërzit na, po pse po qajnë, po mbërzit na se ka vdek nëna. Pastaj ka lajmëru se nëna ime s'ka lënë grua pa bo gibet. S'ka lënë grua pa kesh. S'ka lënë njeri pa mbaru, sikur ai. Allah i na rujt.